Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, në këto momente ju ftojmë që të lutemi së bashku lutjen e mëngjesit. Fillojmë ditën me lutjen zyrtare të kishës, liturgjinë e orëve. Sot është e diel, java e parë e ardhjes. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Një zë i qartë ja ushton, çdo gjë terret e qorton, larg të mërgohen ëndrat, nga qielli po del Krishti. Të ngrihet mendja turbull, që e lodhur në zi shfaqet, tani ylli i ri shkëlqen, të heq çdo gjë të dëmshme. E lartë dërgohet qengji, për të zgjidhur borxhin falas, të gjithë për këtë mirësi, zërin ta ngrejnë me lot. Përsëri kur të shkëlqej, e botën të merri ta mbështjell, e me krimin mos të ndëshkoj, por mëshirshëm të na mbroj. Lavdi prindit të epërm, fitoria i qoftë birit, shpirtit lavdia e duhur, ndër shekujt e përhershëm. Amen. Antifona e parë. Në atë ditë malet do të pikojnë ver të re, qumësht e mjalt do të rjedhin nëpër kodrina. Psalmi 63, shpirti i etshëm për hyin. Kisha Kait je për shëlbuesin e vet, me dëshirë që të shuaj etjen në burimin e ujit të gjallë që rrjedh për jetën e pasosur. Krahaso Kasiodoro. O hyj, hyji im jeti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkret, e that e pa ujë. Kështu erdha në shenjtërorën tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta. Buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia, do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përkim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bën ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dorë. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Në atë ditë malet do të pikojnë ver të re, qumësht e mjalt do të rrjedhin nëpër kodrina. Antifona e dytë. Malet e kodrat do t'i këndojnë hyjit, dhe të gjitha lëndët e fushës do t'i duar trokasin, sepse po vjen Zoti, sundimtari, dhe do të mbretroj në amshim. Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Lavdërojeni hyjin ton të gjithë shërbëtorët e tij, thot libri i Zbulesës kapitulli 19:5. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujra që jeni për mbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Ves e brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin.
Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekovët Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin, të gjitha bimësit e tokës. Dete e lumejnë, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithë shka lëviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinë të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtë re të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë, ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore, i lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Malet e kodrat do t'i këndojnë hyjit, dhe të gjitha lëndët e fushës do t'i duar trokasin, se po vjen Zoti sundimtari dhe do të mbretërojë në amshim. Aleluja. Antifona e tretë. Ja, po vjen profeti i madh dhe do ta ripërtri Jeruzalemin. Aleluja. Psalmi 149, festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve, le t'i gëzohet Izraeli krijuesi të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bie në nder të tij, tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy tehshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt, për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Ja, po vjen profeti i madh, dhe do ta ripërtri Jeruzalemin. Aleluja. leximi i shkurtër marrë nga letra e Romakëve, kapitulli 13, rreshtat 11b deri në 12. Tashmë është koha të zgjoheni nga gjumi, sepse tash shpëtimin e kemi më afër se kur besuam. Nata ka shkuar në të sosur e dita është afruar. Prandaj, ti flakim larg veprat e errësirës e të ngjeshemi me armët e dritës. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që vjen në botë, ki mëshirë për ne. lavdiatit e birit e Shpirtit Shenjtë. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Shpirti Shenjtë do të zbresë mbi ty, o Mari, mos ki frikë, ti do të bartësh në krahor birin e hyjit. Aleluja. Kënga Zakaris sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë.
Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qove kuar sot i Izraelit, që pa dhe shpërbleu popullin e vet. Aje ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit shërbëtorit të vet. Sikur se premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit tatit ton, se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti o djalosh do të quhesh profetit të lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur udhët, për ta dhënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija. Në sa jetë zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shëndritur ata që gjenden e errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapata në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shpirti Shenjtë do të zbres mbi ty, o Mari, mos ki frikë, ti do të bartësh në krahëror birin e hyjit. Aleluja. Lutjet e besimtarve. Të lutemi përzemërsisht Atit ton qiellor, i cili na e dha hirin që ta presim ardhjen e Zotit ton Jezu Krishtit. Atij t'ja drejtojmë lutjet tona. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Na e shejtro, o Zot, gjithë qenjën ton, shpirtin dhe trupin ton, dhe na ruaj të pastër për ardhjen e birit tënd. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Bëj që këtë ditë ta jetojmë shejtërisht, e në këtë botë të jetojmë në drejtësi dhe për shpirtëri. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Bëj që të vishemi me Zotin ton Jezu Krishtin, e të jemi të përshkuar me shpirtin shenjtë. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Bëj po të lutemi, o Zot, që të rrim zgjuar, deri në ditën e ardhjes së birit tënd. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. Jepu po të lutemi, o hyj gjithpushteshëm, besimtarve të tu, vullnet t'i dalin para Krishtit tënd që po vjen, kështu që të vënë të djathtën e tij, të meritojnë ta fitojnë mbretërinë qiellore, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shenjtë hyj, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.